Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Shiko, di pse u entuziazmova shumë, po e lë për daljen e fundit atëherë. Mirë, a mund të them? Pëlqeu ai shumë ky lajmi, saqë tash do jetë fundi, le ta mbyllim kështu. Edhe kjo që them unë është i bukur për fund, edhe unë do doja ta ruaja për të fundit. Si ta bëjmë? Hajde bëjmë llaka-llaka kot derisa të mbi fundi. Llaka-llaka. Sikur të kishim në telefon lidhet agron llaka në lidhje të drejtë për drejtë dhe ishte një llaka-llaka-llaka absolute. Llaka-llaka show, do ishte një titull fantastik. Si ka vajtur mendja llaka agronit? Po, kam hyrë te kjo pjesa e studimeve dhe nga një listë gjatë me studimeve, nuk e di sa shumë studime bën dhe publikojnë për ditë të reja. Por kjo më pëlqen ka, ka të bëjë me psikologjinë sociale, është ka të bëjë me basketbollin. Po. Ke parasysh kur sa shumë preken njerëzit në basketboll? Që ne mendojmë që luajmë, unë gjithmonë kam menduar që kur e kam refuzuar gjithmonë basketbollin. Thell nga që jam i shkurtër, do nuk bëj para sport, po. Shikoj, po nuk është ti lindi. Po e kam maskuar me faktin që aty të fusin duart. Nuk bëj sport, nuk futa. Unë las vetëm ping-pong. Shikoj, nuk është baleti ai apo s'është sport? Baleti është sport jashtë performancës. Për kur bën servitje. Tani, çfarë thot studimi tuaj? Thotë që kjo futja e duarve që këta ngulin këmbë që është nuk e quajnë futje duarsh, e quajnë prekje fizike nga shokët e ekipit. Të bën ka shumë mirë. Më për gjumë në natës. Ndoshta të lëm pa gjumë. Por të bëkan shumë mirë për performancën apo siç do të quhet i performancën. Po, për koshat. Për koshat. Asa mirë. Pra po të kapën shokët nga. Po të përgëdhenin shokët ose shoqjet, ti bëken ami në koshat. Kur pyet çfarë të shtyu? Çfarë të shtyu të bëje kosh? Është ishin 3-4 duar njëkohësisht. Sidomos në këto gjuhët e delira që siç paska përcaktuar ky studimi që kanë diçka shumë delikate sepse do dashka përqendrim. Po. Duhet sigurisht dhafsi sportive. Prekse. Fokus. Por mbi gjithë të mbash presionin. Është qartë. Dhe kur ti e humb të parën, kur të prekin shokët ose shoqet, ti shkëlqeket tek e dyta. Po të prekën i kundeshja. Është qartë. Ai si them. E njëta përgjigje do të ishte edhe për pyetjen kush të mbështet në profesionin tënd, shokat e skuadrës. Po, pyetja do të ishte më precize. Kush të mbështet, do t'i thua nga para apo nga mrapa, nga anësh apo në fundore? E qartë. Se ka disa lloj mbështetjesh, me sa po kuptoj unë. Por është e vërtetë që vetëm me shtytjen e shokëve mund të ecësh përpara, siç e the. Siç e tregon ky studim. Ka një metaforë të tjera, po do duash Blerina. Unë mendoj që ky është momenti për një tjetër këngë apo jo? Apo jo Arten? Apo Arten, kam kohë të them ndonjë studim tjetër apo 30 sekonda për të thënë diçka shkurt, diçka shumë serioze. Hajde. Në qoftë se ti je pa gjumë dhe e zëvendëson në fundjavë. Pyqen ka për mua. Ti ke më pak shanse të kap depresioni, pra zhvillosh simptomat depresive. Oh, wow. Pra edhe në qofse java ka qenë rënduar dhe pa gjumë. Po. Ti po ja fute 48 orë gjumë në fundjavë, domethënë që të ngopesh mirë domethënë. Dhe të harrosh edhe në çfarë vendi punon. E kuptoj. Shenjat janë shumë të mira që depresioni nuk do të kap aq keq sa të kapin shokët në ekipin e basketbollit. Bukur. Dhe meqense diskutimet serioze zgjasin pak, ka ardhur momenti të dëgjojmë një këngë tjetër apo një blok publicitar.